Ekipet e qarku të Elbasanit që këtë sezon marim pjesë në kategorinë e dytë, kanë fituar të gjitha në ndeshjet e dyre. Kështu skuadra shkumbinit ja ka dalë të martë triumfin e parë në kampionat, teksa sa kanë poshtur me rezultatin 3 1 skuadrën e laboris në, në shtëpi. Një ndeshje e dominuar nga të besuarit e Ferdinand Bilalit, të cilët realizuan dy gole me antë dhe një me teqen, një fitori që i njitë në kodën e 4 pikve në po ka ishtakime. Në grubin bëmër pjesë dhe turbina, e cila kanë poshtur minimalisht një me 0 skuadrën e devollit në shtëpi, duke koleksionuar gjithashtu fitore në parket dhe kampionat. Ka vendosur një gol i shënuar nga ranja në minutën e 22 për tjithën fitoren, aktualisht që rrikasit një gjithë në kodën e 4 pigme në klasifikim. Në grupin A fitojnë dhe Sopotin me Gramshin në takim dhe tyre respektive në dajmur lanit dhe shënkollit. Libraqasit fituan thedhë me rezultatin 5 me 0. Duke mos e vënë për asnjë moment në diskutim fitoren dhe tri pikët që e ngjisin aktualisht në vendin e dytë në kuadrën e 10 pikëve. Gramshi nga ana tjetër ka fituar 2-1 dhe kjo fitore ngjit në vendin e katërt me 8 pikë.